Të too late në Instagram. Se s'dojsha që isha, se s'dojsha ky jam. Edhe pse shumë gjo ma ka ndryshu shpirt. I pastër mbeti, i njëjti për mu kur jam rrëzu. E tani ja kam arrit prap. I flas kom shilt me të lagje, unë jam rrit. Kur kaloj në rrugë nuk i injoroj fmit, se ata kur do qesh në qytit i japin drit mbi të gjitha, kur nuk harroj atë që dikur mu afër qëndroj. Të mbysni nga bimet nuk e lejoj. E në këtë rrugë bashkë me mu luftoj. Për asnjë qast nuk m'lam mbajt. Tani që kam arrit e kam krejt e djathtë. Sa do lartë në qitë, mos u bë arrogant, se bota rrumbullakën do që të rrëzohesh prap. Prandaj thjesht qëndro. Ata që të than baba, nana, kur mos e harro. Pa i vaf në veshën, pas ty në vazhdo rrugën të ndërkrija. Deri në të lukes, Najtin për të like në Instagram. Nëse s'do isha e që isha sot, s'do isha ky që jam. Edhe pse shumë gjona kanë ndryshu shpirti, pastër mbeti.